Fakt Biberi ose pager i gjon Biberi i dikurshëm a i vjetri po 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 është një teknologji shumë e vjetër që ka nisur në vitet që mbas viteve 40 dhe ka vazhduar deri në vitet 90, është gjyshi i smartphone-it, domethënë, në gjuhën teknike, por që është një teknologji që përdor përdor frekuencat një frekuencë radioje, jo telefonike, që është diku midis 3 deri në 6 kilometra rreze për të komunikuar me njëri tjetrin. Tani se si ka ndodhur kjo gjë, shpërthimi i temerat ka shumë skenare për këtë gjë. Mund të jetë hakuar firmware-i, pjesa e gjithë teknologjisë që qëndron, sepse ajo ka një teknologji që quhet firmware dhe nuk ka një software që menaxhon vetëm hardware-in, menaxhon frekuencën, baterinë e tij me radhë. Ndoshta ka pasur një backdoor të këtyre shërbimeve në këtë firmware-in dhe mund të kenë lëshuar në një rreth të caktuar një update caktuar të këtij lloji beeperi, të këtij lloji nga këto kompanie, duke qenë që kjo është një teknologji që nuk është se përdoret më, prodhimi i fundit ka qenë në 2013-ën. Kjo është ajo, në thonjë za skenari se si mund të ketë funksionuar. E kuptoj Tomi, po si mund lëshohet një të nko, apo mund bëjë për mesaj që ti the, një të nko, një sinjal që është përthej një kosisht, nuk e di. Pra duhet një pun, një përgatitje shumë e madhe, një gjë e menduar me detaje, që shërbimet e Mossadit për dyshim, kur thua Mossad, një ka thënë tëra, pra i ka menduar aq mirë të gjitha gjërat, besoj. Mund të jetë bërë si fillim, ndoshta është dhënë një update këtyre biparave të këtij firmware-it, që është një mini sistem operativ brenda rrezës të kësaj frekuencës, dhe në momentin që është bërë update firmware-i është kuptuar vulnerability se tjetër rast, sepse kompania, me sa di unë, është kompani amerikane ajo që ka prodhuar. Nuk e di fikse emrin e kompanisë, po flitet që është një nga modelet e vjetra të biperave të Motorola-s. Okej. Okay. Kështu që dhe në momentin që është kuptuar firmware-i si funksionon, pastaj shërbimet kanë backdoor everywhere, kështu që ndoshta kompania e prodhimit mund ta ketë lëshuar këtë backdoorin ose ka bashkëpunuar me shërbimet. E kuptoj, por Tomi, për ta kuptuar, sa është madhësia e një biperi? Nëse mund ta bësh me, ku diun? Besoj mund të jetë sa një mouse kompjuteri. Okej. Okay. Dhe a ka hapësirë aty për vendosur eksploziv? Pra ka vende bosh ky biper që mund vihet sasi eksplozivit? Nuk e besoj që është eksploziv, do të ketë qenë një manipulim i këtij firmware-it me baterinë. Duke qenë që ato janë pra edhe teknologjisë. Ti thua që ka shpërthyer bateria, nuk është se ato kanë pasur eksploziv. Nga ajo që ti më kupton deri tash, po. Përderisa ata janë njerëz që e dinë se ku ka eksploziv në një diçka, nuk e besoj se kanë rënë pre kaq thjesht e këtyre biprave që ajo kanë falur me eksploziv. Kështu që edhe nuk më duket pak no sense kjo gjë. Besoj këtë gjën që mund të jetë hakeruar pjesa e firmware-it të biprave, duke qenë që ata janë edhe pak të vjetër dhe sasia e baterisë është e madhe. Imagjinojmë pak telefonët e viteve 2000 që kemi pasur, që bateria ka qenë goxha e madhe. Dhe në momentin që ata i din vulnerabilitis, të më thënë, këto pikat e dopta të kësaj pajisje, kryuesit ja, dhe vetë biperi. Ja, Tomi, ndjekim dhe një sekundë, mendim në regjisë e njërë këtë videon, nga fillimi, pra momenti ti ke parë besoj, ja, zotëria është me biper dhe ishë përthen. Pra, ishë përthim të thua që mund të vi nga bateria. Nga bateria, sepse, imagino, Provo në njerë të marrësh dy bateri, qoftë edhe 1.5 volt, dhe ti ushtosh presion me nxehtësi dhe do të shohësh është një ti po thuaj se fuqi shpërthimi që që u pa edhe në video. E kuptoj. Tomi, tashmë nuk e di çfarë po ndodh me teknologjinë, pra kemi këtë, kemi atë iPhone-in 16 që me AI me gjithë ato gjërat, çfarë duhet presim më shumë? Çfarë do të presim më shumë? Tani teknologjia është gjithmonë një big data e madhe që shërbime të ndryshme, edhe iPhone-i vet kur është bërë një super skandal i madh kur morë vesh që ishte një backdoor edhe në iPhone. Dhe për të kuptuar njerëzit se si është Tomi backdoor-i, çfarë është? Shpjegoja gjithë atyre që nuk e kuptojnë. Backdoor-i është në momentin që shtëpia jote ka një derë, është edhe një derë e pasme që hyet si librari. Okej. Okay.
ti quhet backdoor. Okej, okej. Tek e kuptova. Okej. Teksin e shakat. Do të them që është një derë që nuk e din gjithë që hyet nga ajo derë. Dhe në momentin shërbimet e aksesojnë këtë lloj nëpërmjet këtij backdoori dhe aksesojnë çdo lloj informacioni. Ne kishim edhe rastin e para 5 viteve me një kompani po izraelite që Pegasus nuk e di nëse po e mbajmën patjetër që u bë skandali për gjimeve. Kishte oferi që kishte përgjuar qeveria spanjolle gjithë opozitën. Njëta gjë edhe Papandreou kishte përgjuar gjithë opozitën greke. Kështu që edhe softueri ishte pikërisht izraelit. Kështu që këto lloj kompanisë që janë shumë fuqishme janë totalisht underground, edhe pse shteti izraelit suporton shumë financiarisht të rinjt edhe sidomos ish punojësit e shërbimeve ushtarake të krijojnë teknologji të reja dhe të investojnë në për startupe e tjerë me radhë. Edhe këtë ka e thot publikisht Mossadi, e ka dhe në faqen internetit që mbështet startupe po, në teknologji. Bile së është edhe një video në qëfëse e gjeni edhe ta transmiton dhe si suporton ish ushtarakët për të hyrë në startupe teknologjike. Tomi Kallanxhi, shumë faleminderit për gjithë detajet që solle, për duke hedhur sado pak dritë. Ne nuk mund ta zbërthejmë gjithë skemën, sepse për sa kohë nuk e zbërthejnë ata, ne thjesht sjellim hamendësime.